Ish-zëdhënësi i Aleancës së NATO-s Gjimi Shay beson se Richard Grenell, ishi dërguari i posaçëm për dialogun nëpërmjet Serbisë dhe Kosovës, mund të emërohet si sekretari i Shtetit të SHBA-së nëse Donald Trump fiton zgjedhjet dhe kthehet në Shtëpinë e Bardhë. Ai u tha se kjo do nënkuptonte edhe një rritje të rëndësisë së Ballkanit. Ai megjithatë theksoi se pavarësisht nga rezultati i zgjedhjeve, Kosova duhet të fokusohet në rivendosjen e marrëdhënieve me SHBA-n, të cilat theksoi ai ishin të minuara në periudhën paraprake. Shi u shpreh se një marrëdhënie më e ngushtë mes SHBA-s dhe Serbisë mund të përmirësojë gjithashtu shanset për arritjen e një marrëveshje nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë. Nëse kryeministri i Kosovës Albin Kurti është i gatshëm të zbatojë marrëveshjet e mërparshme dhe të promovojë dialogun, por pavarësisht se kush është presidenti i SHBA-s, Trump apo Harris, Kosova do të duhet të ketë prioritet të rindërtimin e marrëdhënieve të besimit me SHBA-t, të cilat janë dëmtuar. Prishtina duhet të jetë e vetëdijshme se ambasadori Christopher Hill ishte i suksesshëm në Beograd në përmirësimin e marrëdhënieve me SHBA-n, me Serbinë dhe në marrjen e Beogradit për t'i dhënë më shumë ndihmë Ukrainës dhe për t'u ofruar me perëndimin. Vučić refuzoi të shkonte në Rusi për takimin e buris, por një marrëdhënie më e ngushtë midis SHBA-s dhe Serbisë mund të ndihmojë gjithashtu Kosovën të arrijë një marrëveshje, dhe Beogradi është i gatshëm të zbatojë marrëveshjet e mëparshme dhe të ndihmojë në rifillimin e dialogut nëpërmjet Kosovës dhe Beogradit, thashë. Nëse Trump fiton,